Tjetër unë po eftoj edhe mysafirin tim Nezat Osmani, i cili është këtu. Hajde Nezat, mirë se erdhe. Përshëndetje. Mirë se keni ardhur. Unë zgjidha një 3 Nezat në shkollë këtu. Pak. Urdhna. Faleminderit. Faleminderit që pranove ti jesh mysafir. Faleminderit për ftesën. A ki pak festë pas ke hek? E heka po, të në pak. Ma mira? Ma mirë shtu. Okej. Mirë se erdhe edhe një herë. Po shpesoj që se di që Verën e keni gjithmonë të angazhume, po që ashtu shumë të reguve, më duket nesër nisni këtu të angazhimet pak ma të shumë të në përdoasma dhe. Kysmet nesër fillojmë, kështu që do tjetë një verë, shpesojmë tjetë një verë mje si herav tjera. Si të kalumet. Si të kalumet. Visuare ma herët, tha, përdu me pyt në gjatin që shetë rasin shkurt. Po, më më thirë ne gjë, e kam mërzi pak, shumë i... Se di, nuk më pëlqen. Disa më thrasin Neo. Neo? Ajo pak ma mirë. Qish përdoj me tina asë onë të remision? Ne gjatë. Ne gjatë, okej. Me amë në kështu të amantë plotë. Okej, ne gjatë. Përdu pak me të pytë për këtë vetë, sa ka qeni angazhumë për ty, qëfar obligime ke pasë gjatë vitit që i lanë pasë, e di që qoftë në verë, qoftë në vjeshtë, ndimën, keni punë, në të shumë takë, që që vëqë nga i tregoj disoa për i tyre, ndërshan që kanë qenë mame rëndësi për ty. Mame rëndësi ka qenë për mu që jam këthy prapë në Zvicër. Kjo ka qenë pak një ndryshim i mamë. E këthy me jetu prapë atje? Në këthy prapë në Zvicër me jetu. Që ka të boni me vendos këta? Po nuk e di, si krejt nuk deshta mi hub letrat e Zvicërës që shtojnë. Po, me të vërtet ka qenë një vit me angazhim shumë të madh. Si që dihet zbashku me Rëmzijen, si gjithmonë, në përmbramje, të sfundmi albumin që kam bënu me përkushtim shumë të madh. Pritet këto ditë del të lansohet do të thotë në treg. Shpresoj t'ju pëlqejë gjëve. Për pak ditë se kemi mbrime qenë këtu edhe me pas edhe kupertinën në albumet. Shpresoj pas nesër do del. Pas nesër. Pas nesër. Sigurisht i lajmëron edhe në rrjetet sociale ku ndoshta sa të shkojmë. Tregon pak për albumin, me qenë se të fakt janë ata këngëtarë po vetë fundit që po vendosin me realizu albume. A dhe në arsyrën prafërsisht pse s'po bojnë shumë albume dhe pse vendosit ti me vu album? Po nuk e di, shumica mendojnë që do të përkushtohen me një kong, do të asaj kongë i japin shumë rëndësi, kurse unë kam vendos, diçka më ndryshe, do të janë mësu adhuruste mi, që të keni album të në gjati, do të jo gjdo vit, po në 2 vite apo në 3 vite një album. Kështu që së të bashku me produksionin Arbonin, kemi arrit qëllimin dhe shpesoj t'ju pëlqej. Okej, në anë tjetër po e shojmë edhe Visarin që është veç duke zbrit prej televizionit, duke unis për në shesh, po shojmë që s'ka dhe shumë qarkullim s'pas ka të veturave. Sigurisht të jetë jonë brenda në përshpia, ose tu në ashtë që neve, ose edhe lojën. Edhe lojën të përqia. Kur jemi të loja, jehet që adhurusi i sportit, kështu të përqesi. Po shumë më në pëlqenë Barcelona. Të ekipi Barcelonës më pëlqenë shumë, shtu edhe vetja marrë me futbol, para se me fillu me muzikë, në dëthatë. Po kam pas një lëndim shumë të ranë në gjunë me djathtë, kështu që më ndesh me ndërprej, në tonë s'ka mujtë me vazhdu, po më pëlqenë futbol. Sigurisht favorit e ki Mesin. Pa tjetër. E patëm një lajmë pak ma herët për Mesin, një shdënu për tatim diqka që se ka para që tatime. Po, 2 vjeta, po, s'timis të një mujnë, po, nuk besoj që e lenë Barcelona, do të të në burgë Mesin. Ja, s'pesoj e sone, e kam favorit edhe ata si shumë. Po, dhe më konë burgë, aty e kjeri e në brojtë, do të të në brojtë, sa i kalon krejtë. Me pagu të më shtërblimin, me pages. Në gjatë, patëm në numërin tonë që po e përmendi prap 045-21-02-21, ka nuar pytjet shumë ta për ty. Një prej pytjeve që ishte ma herët, thotë përshëndetje për në gjatin, a është i martu me dha ka fëmi? Po, i martu një. E di që e ki përmendi dhe disa herë, po mës me imbet bërës. Kam 2 fëmi, edhe 3-tin po e presëm tash. Urime. Është download. Download. Edhe 2 muj. Mirë shumë. Dhe se me vepresim e pa durim. Fëmijët janë rritë, sa... Po, djali ka 10 vjetë. Vajza 6, 6 e gjys, në shkollë. Nështë ta djali ka njësë, me qenë se pas ka ma shumë vjetë, mund është me vrejt interesimin e tia, është ka muzika heqë?
I kanë gjoha halë se babet ajo? Ma shumë vajza. Ma shumë vajza. Nuk kam qef, do të thot, se në fëmi, nuk kam qef që më marrë me muzikë. Ta shokin talentin kur të rritën, do të thot. Po, e vrej që kanë pak talent, do të thot, nuk janë dhe paton, po, nëse si janë matë mirë se unë, nuk kam qef që më marrë ata me muzikë. Okej, po munden me u bunë, që pëse punëm do shtava shumë me ta. Tregon pak për raportet që i keni me Remzien, edhe pse ka shumë momente kër ju kemi, edhe raste kër ju kemi pas që të dy në emision, edhe ju shuhim në për mbrëmje gjithmonë bashkë, edhe sigurisht kime thonë janë raportet shkëlqyme, krejtë këto, po tregon mi pak ato detaje që ndoshta publiku nuk i din, për pas këtyre komenteve gjithmonë të mira. Në shtandë njëherë, të bërë nervoz ose ti ato, ose... Po, ndoshta dhe ju e dini, edhe publiku e dini gjithë që Remzia është pak ma temperament, është pak ma... Kurse unë jam këtë diçka tjede, jam menora dy herë, flasë një herë. Pa. Kurse ajo në të kundër të në mdojë. Po, me të vërtet kalojë mirë me Remzien, pa jo... Nga në herë botë nërvozë me mua, jo, për insinat vogla, dhe të thotë, po... Unë e te i kalojë, nuk flasë iqë, aja fol, pas 5 minuta, nëse mush me duru Remzien 5 minuta, do të mas 5 minuta, mosh... Pa në të cërë, këtë jetë një, në thotë këthejt prapë. Okej, tregon pak për këto mbrëmje të usahin që të familjare që i keni ndështë atë vesigurume për këto verë. Ku do t'jeni mësë shumë ti dhe sa dalon ndështë kërkesa e dasmorve për krahinës në krahin, e di që nuk jeni vetëm Kosovë, por edhe në për shumë vendet të tjera? Po mui me thonë që 50% dasmave i kemi Kosovë, 50% në Maqedoni. Po me thonë drejten, une tek nesër e marrë vesh se ku kemi e kënu. Se ngarkon që shumë trunë e majerë. Jo, dhe thot e kemi menagjerin, dhe thot Alili, cili mirët me ato punë dhe nesër ma e plisten, dhe thot ku kena me kënu. Une nuk e divesh disa data që kam folju, kam kontaktu me dasmo. Eksperiencë prej vitet kalume, për shambull, në Kosova, janë kanë këte njëta që kërkohen edhe në Maqedonia, apo i kanë ato aditet të shta ma ndryshe? Jo, në varë, tash në Kosovë është pak ma ndryshe, dhe thot. Po shumica dasma më pëlqejnë, përgjësi janë të mira, po mu imi vequ disa që janë në Maqedoni që i bojnë shumë ma interesant, thot janë gjithë dasmore të valzojnë. Thot është një atmosfere pa përshkrume, po tash më varët se ku je, dhe më thonë, të cilë njerëz je, thot ajo. Po në përgjithësi janë të mira dasma, të së përdi... Edhe pa dyshëm është përgjithësi shumë e madhe me qenë... Kuptohet aja, se ka njeri që e ka të vetëmin djallë, të ka përgjithë ty që t'i eshtë tiri atë natë në dasëm edhe kështu që du t'aja apësh maksimumin pa tjetër. Duhet me t'pit pak për orën, sa është ora atë t'u kanojt halë? Ora mire kam, qëtash mire. Qëtash mire, pëse ndodhë shumë shpesh mësë mi pasë orë? Nuk e kuptoj, nuk e di, veç mu më nalën orat më doket. Thot, kam shumë, dhe cilën ta lo, ajo nuk e cma. Thot, du të mjanë rru batarije, nuk e kuptoj pëse. A ndodhë veç mua, po... Kjo shumë e që ditë, mu s'kishan të gjithë të gjithë të gjithë të gjithë të kuptova për ti. Gjithë cilën orë lo, dhe thot, ata du të mjanë rru batarije, nëse s'punon. Sa më bëjnë dorë, punon mirë. Si talon është, aja s'punon. I të nuk, në është ta që pika. Interesant e kjo dhe shumë interesant. Kur në të rëgjuve, kjo një besë kështë për cilin merë kritika në shpe ose pri bashkëshortës ose pri fëmive, në është ta gjume ose s'ke shumë kome, përgadit në një ushqim ose me ndihmu të pak në ka kuzhina. O, ves e kam problem, dhe më thonë me nxes kusë gjohën. Dhe në gjithë zhohë nërvaz. Atër s'kam qepë, du në thonë më më folë shumë, du me pi kafe një herë, më qetsu ka daldale, nuk e di pëse qona nërvaz. Kafe na e bo veta? Varët, ja, ma shumë bashkët, ja. Ma shumë bashkët, ti janë ndonë dhe një herë bashkëtës me janë bo? Po, pëse janë? Sa shpesh ndonë ajo, ma si po flajshë shumë. Një janë vjetë, dy janë. A, një mëri mirë. Në të kjo shpesh. Ani, mirë shumë. Ka shumë pytje që kanë ardhë në Instagram. Thotë, a keni gjeluzu në njëherë në suksesin e mundrës tante? Absolut, jo. Më thonë se ku është Remzia, jam edhe unë. Thotë, shumica kërkesav janë zbashku me qenë, me Remzien. Thotë edhe, mui me thonë që 99% jemi zbashku. Zbashku, më thonë, gjitha mbramjet, dasma,
që nuk e xhelozoj. Vetëm nëse mund më ndihmoj, ndihmoj diçka. Trego pak për këtë punën e Zvicrës edhe prej kohës kur ke shku herën e parë atje, mandej u riktheve këtu, vendose më intensivisht me u marrë me muzikën, se s'është që ke punu kaq shumë ndoshta me muzikë. A kem kohë mjaftueshëm? Kem kohë sa dush, veç urdhna. Po, unë kam shku si fëmijë 12 vjeç në Zvicër. Jam shkollu atje, kam kryu edhe zanate, kam vazhdu me shkollimi non-stop. Kam pas edhe ndërkohë duhet e me Remzijën së bashku, kam pas edhe kong vet, një kong cilën ashtë e din disa, Alisa. E kam dëgju. Po pas taj, pas vitit, pas luftës, dhe më thonë, pas luftës, pas vitit 2001-2002, e bona një album. Një shka ketë një zhanër tjetër, s'ka qenë i natyrës të. Sa zhanëve? Zbavice, ma shumë. Okay. Njësa kong edhe nuk u pëlqyat shumë, ashtë edhe unë u dëshprova. Më thonë, drejtim muzikës, po të thamë drejtën kam vujt në atë aspekt që nuk jam marrë ma me muzikë. Pas taj Remzija pat një ide që me bo një duet zbashku, se kishte shumë kërkesa për këngëtarëve tjerë që me bo bashkë duet. Që që tha, unë e di se qëfar talenti ki ti, po. Edhe kam qef që me bo një kongë bashkë. Banëm kongën shko më sukthe, edhe ajo është një sukses. Me duhet jetë një kongë që unë dëgju shumë, edhe me albumin, tani e bo në albumin vetë, që një album me vërtet me shumë sukses të madhë. Zemrë, që titullu. Albumi edhe kam shumë kongë me zemrë, ka pak po... Po të përzijën, a? Po më përzijën zë shumë zemrë. Pse ka shumë emra kështu me zemrë, në për kongën e për albumin? Nuk e di, ashtu më dhëmë tekstet. A kënë dhe kënë që ja ke dediku bashkë shumës, shumë? Unë nuk i shkruj tekstet vetë. Ose që ke shku me kërkeste tekst shkruse? Jo, nuk ka ndodhur. Me i tregu dy tre elemente dhe... Jo, e s'ka ndodhur. A ke pas kërkes prej sa ndo njerë me apu një kongë, dësysh, pëse jo? Jo. S'ka ndodhur. Të ndrejten jo, nuk ka ndodhur. Okay. Mirë, po du me i ledzu edhe disa mesajët tjera. Ella, thëtë përshëndetje njëse një gratë, përshëndetje për një gjatin. Thuj këtë ndodhi me ore, kom edhe unë, asëm se kuptoj pëse prishëm në orat. Ashtu ju përshëndes, jeni shumë të mirë. Falem dhere, Tela, që dule dhe... Skuk nëj vetëmi. Edhe dikush tjetër me këtë farë dhe tjetë. Okay. Albani, po pytë, a bërë me disa vjetë që ka në gjate? 37 pranë vera. 37 pranë vera, oke. Okay. A kish mujtë në gjate me këndu, këngë jashtë gjanëri të vetë? Për shembull Zbavice, e përmende ma herët. Zbavice, kom këndu Zbavice, po nuk e kam arrit, në thonë nuk e kam arrit kërkun me atë zhanët, atët me Zbavice. S'ke me ndu me u... Edhe pse kjo populloria janë gjanët me Zbavice që kam kongën bol, për shembull, ajo është... Si në mes. Anon ma shumë ka Zbavice, ashtë si në mes, në thotë populloria Zbavice. Okej. Vesh rap nuk di, rap s'pë di. Halo, s'pë di, s'pë provoni me. Hajtë, bëma një kongë të ndën se kipu në e me klurat. Wow! Unë kreshen e kam ngu shumë. Albumin e fundit e kam dëgju shumë. Po nuk di, nuk di. Nuk din. Ja. Këto atash se kanë... Kan jo, tri unë jo. A, tri unë jo. Okay. Jo. Rinesa, thot mi ndrama, kur do të bjene gjati në pej? Në pej, kur të nëftojnë në pej. Dishka përzijet, për kujdeset për neve. Falemderit. Falemderit shumë. Më ndë shku pas kërë me provu se pija, nuk është dekor. Se shke lullja pak për doke. Sko ka vesh dekore. Më pej, pas kanë qefe dhe po presin me shku me bajt. Kur të mftojnë, do të shkoj pa tjetë. Kur të mftojnë, në gjati, do tjetë atje. I gatshë. Përshëndetje, thotë të gjithve, kësha pas dëshirë me pyt në gjatin, me cilin bashkëpunim është ndarë mësë shumë t'i knaqër? Bashkëpunim e merem zijen. Ato kam pas ma shumë sukses. Edhe së fundi e kam ba një bashkëpunim. Për pas me Remzijen? Kam pas me klanin shqiptar Ekin dhe Lindin. Edhe së fund me Ekin me ba një kongë së bashku. A me dëtet, dhe ajo u pëlqy shumë mirë. Okay. Dhe ajo ka qenë i bashkëpunim i mirë. Mirë vjen, a ke dëgju ndër një herë amër Mirë vjen? Mirë vjen. Kam dëgju shumë. Kur s'pas na dëgju, Mirë vjen lota. Thot, përshëndetje për në gjatin, tregoni për një arritje tuajën. Për cilën jeni shumë krenar. Më ndihë pas ka do pytje tjera, po që i bëj ku pas kuar. Ndërko. Po.
cilën e konsideron si arritjen më të madhe tënde? Do të thotë në aspektin në muzikë, okay. Arritja më e madhe ka qenë albumi i parë që e kam bërë. Si që thash më herët, Zemër. Zemër, apet. Ai ka qenë albumi më i mirë i imi se gjitha këngët janë dëgju. Thotë, gjitha këngët i kanë ditë gjithë. Thotë, me ato krenohëm, dhe më thonë, kam arrit me bo një album që mund dëgju gjitha këngët. Okay. E shpecoj edhe tash këtë fundit. Të pëlqehet. Do tjetë si pari, po. Edhe pak ditë pritet me u lansu. Shumëm një kë albumi i ri. Hajde me rëzamën. Hajde me rëzamën, apet, zamëra 2. Edhe kam bërë tatuazh. Kon, zamëna, këni me kja. Pa tjetër. Në albumi po. Suksesin. Këni me, po shkruj kanë, ta shruj me kamerë, hajtë të lutë në. Zamër. Dhe këto e mësumë prej në gjatit. Ba, oke. Se pas këm ditë. Mëse ka gruja amrin zemër. Unë e thras zemër. Ati e thras zemër, okej. Pytja tjetër kem, cilat janë ato vese që ju bezdisin të kolegë? Vese të kolegë? Që ka mendojme qenë se ju bjenë shumë shpesh me u taku, jo në për aeroporte, jo në për mbrëmje ndrysh me qeni bashkë. Po më ka ndodhë, cili fenomen? Tash po të regojnë, tëtë ishim darsma, po sa fillu me dhe u taku me një grupë. Në për që keme, amen. Si e aje mirë. A, jemi lodhë, alo, kemi fillu, kemi din 7 orë, darës ma, se anë, s'pë di. E boni aqë dramatike, dhe të atë punë që ka aqë shumë punë. E në fakt? Ajo ke, në fakt, dhe të gjithë të dim se sa punon aje, sa punon aje, tjetërit. A ndodhë që për shambull me i shpik datat kolegët? Kur takuar me njëri tjetër? Pa jo ma mërë menja që ke shpikun, dhe të të jo. Edhe ju besë e i dini krejt këto, se e dini kushën cilin vendë është? E dim se sa ka si cilin punë, sa mundet me pasë. Dhe thonë, kjo është vese i keqë i pengoj në gjatë i të kolikë. Cilat i cilëson si pika tu ja më të forta? Si karakter? Si karakter? Ta them unë e durimin, të e lidhi me qata që e tregove me Remzin, që te e lo me fol, më ndej që të thot. Ashtu, më dëroj, shumë. Tjetër, për pos durimit? Në po di. Ose qka për shambull të këto njerës, dhe bravo për këto e ke shumë të qmi? Sinceriteti, jam shumë i sincer. Nëse është ashtu, tham, kështu është, dhe jam shumë njeri drejtë, nuk mendoj mi bëhë kesh dikujtë. Qyri vetëm punën tamë, drejtimin tim. Lilja ka shkrujt shumë bukët po dukeni. Merën i ma shpesh të të intervjis në gjatin, se jemi të interesu me ditë për jetën tënde. Tregoj bëndë shumë valavë, më duke, da? Po jam shumë pak nga për intervjista, për që ato, do të thëtë nuk di njerëzit shumë për bu. Nuk di shumë. Nuk e di, vetë nuk kam qef shumë më konë nga për intervjista, me ditë, kam qef mund dëgju konga jam, për mes kongës me ditë njerëzit. Pak fjallë e shumë muzika, po shqyëtër që... Si kejtë kongëtarë. Ne vesohet trase me disë nga vjenë, pa tjetër. Kur ke qajt për herë të fundet, për thëtë shyretim, jo Belule, diktur tjetër. Nuk e di, s'po më kujtohet. S'po të kujtohet. Vaj i burrit është konga. Vaj i burrit është konga, po këta me në beshë dhe dje. E kini kërkes prej repartit kirurgjis me përnu spital me shto zamra. Zamër, atë e zamër, të atë u zamër. Po, më kanë thonë edhe kështu. Atë kam poftes. Special një spital zamër. A kështu për nuk. Qa mi u thonë tash në e reporti që ka shkujtu? Sol poga. Sol poga, okej. Po pyt për pog në gjati. Nëse është ma shumë se muzika, ka mund t'i marë. Por ma pak së ndronë, a? A ka shumë fitime në muzikë në gjati? Po, ka. Po, ka, sa shumë? Mund është me jetu veç prej muzikës? Po, pa tjetër. Do të dhe në Zvicër jetoj prej muzikës. Pa problem. Oke, interesante. Kaltrina thot, përshëndetje Bleruna, deshta një pytje për një gjatjen. Qëfar do të bëje për t'i kishe 24 orë jetë? Pa, nuk e di.
s'ka me ndu këtë drejtim. A kështë vendus me shku në studio me inqizu një album? Me najtë me remzijen me një dosëm? A me marë zemrën edhe tatunë edhe zemrën grunë me shku diku bashkë me fmitë? Normal, opcionin 3 kisha gjithë. Opcionin 3, zemrën me veti. Okej, reparti qenë ka duke në ndjekë momentalisht dhe përskrunë. Më të bakshish tenda ati ki se pak nuk ka. A bënë që kjo marveshe? A shumë e bënë. Për stenda... Shala zbona për stenda. Bënë ma shumë përë. A mi marrë bishita për muë e në të stenda. Ja, që ma ndoj vendosja kur një arru, që pas ke bëllë, zemra, që ka për duhet. Qka kishe bo, thot, në mërë dashnis, ma se shumicën e kongve i ki për dashni? Gjithë shka. Për dashni. Kishe këty me parashut, po që mos me të garantu se parashut i është i sigur. Po, kisha këty. Pa problem. Pa problem. Se kemi një sashtu. Kjo është pika tjetër e jam ja ardhme, dhe të që du me këty me parashute. Jam pak riskant jam. E ki provu në njerë jo? Jo. Okej. Nështë do të aprovoj, së shpejti. Okej. Shumë e shumë pytja kishe bu bashkëpunim me këngëtarë të ndryshëm kanarë në Instagram. Pse jo? Shumë mirë, cila ditë është më e veçanta për në gjatin, thot Fatimia. Ditë veçantë? Po. Thot tjetës ti? Po. Në një datë të rëndësishme që... Ka të rëndësishme kër në kalinë të fëmija i parë. Ajo është të rëndësishme, djali. A gjelozën në gjatë bashkëshorët jam? Që ga emrin? Ta trasi me emrë? Gjevahire. Gjevahire. A gjelozën Gjevahirja shumë gjëja mu bënë në përbi. Po gjelozën, po ka gjelozi që në është. Nuk është e te prume. Se nëse nuk gjelozën, nuk e donë atë person. Në thonë krejt me një kufi. Me një kufi. Okej. Ka shumë shumë pytje që ka në ardhë. Me cilin këngëtar të stratës tonë kishe bundu një bashkëpunim? Hajde, që kema përgjithshme. S'po di me gjithë. A kishe provu me kreshën, mërë që shkish dojnë? Po, pa djede. Masë dhe që të pëlqenë. E kisha bo pse jo me kreshën, po. Kish dojnë dhe shta interesant kuj djetë? Po, nuk e di. Populloria me rap nuk përshtatë, disis. Nuk shkonë, nuk më pëlqenë. Po ndoshta kishe mujt me provu atë pjesën zbavitës e tëndën me qenë diqyshësin mes? Me provu po, a kishë dalë mirë, aty është diqka tjetë. Me provu një herë, më ndeje shuem. So shumë ka komente, so që ndo njerë përmë duhet me aburi fresh, kështu të prej Instagramit. Cili ushqim të pëlqenë mas shumë t'i dhe adin me gatu? Ka shkrujt Filoreta. Shpaget. A den këto me i bërë? Po, di. Nështë edhe mas profesionit si këngëtar, kisha mujtë me punu edhe si kuzhinja. Për një me a? Po, kam qef, shumë përzina, dhe më thonë kuzhin, kam qef. Shumë pëlqe. Cilin ushqim t'a lafdojnë mas shumë t'i kure përgatit? Shpaget. Shpaget, e nëjë t'alë tjetër, shpaget atë dë ujtë, atë e dhe atë t'gatë shpaget? Ja, nuk është dë ujtë. A do shta me sos, nëjë sanë? A i prejnë shpageta në qyshë, më ndryshë. Shpageta në njëtë, po të ashtë sosin bërë atë qyshë. Oke, a ke ndo një fobi? Qëndë i ka fobi. Qëndë? Po. Shoma? Nuk e di, kam një përjetim shumë të keshë, kërë më konë si fëmi edhe të ashtë më ka fiksua e në kryo, edhe ajtë qëndë i vogël parës kërë kalë, edhe pse shumë i vogël, po prapë se prapë. Ja, i sigur t'je në skenë nuk vizitët, është pa problem. A kështë bu në i tatu, ose a kina i tatu tjetër për pasasaj? Kam, o tjera këne. O, në gjatë, që përbis përna për pasën. Qëka është ajo tjetra? A, nuk të regojnë. Se? A një ajtë bënë me pasë, s'po kuptohet, ashtu qëto? Qëka është të me thonje? Oshtë privat. Oshtë privat, e ku? E, qëka të dratë? Êshtë privat. A një me shkrojnjën e parë? A është shkrem, a është... është shkrem, është shkrem. Ka një do me thani. Oke, a e din gruja? Po. Oke, që e s'ka më rëndësi. Shkoj me dokumente tjera. A me ndoni se këngëtarët, jo, Dora Tërës ka shkrujt, a me ndoni se kendo një kënga për bashkëpunim
të dështuar edhe se sa vite këndon bashkë me Remzien. Dështum do shta s'kisha thonë, po jo. Që nuk është pëlqy shumë ose... Ku e di ju, qyshe... Nuk përdi, kam pas para 6 vite me një këngëtar në Zvicër, një reper, kon... që edhe jam një nuk e di mirë. A s'ke bu shumë eksperimente në Zvicër? Po, në thënë aty kam mungu shumë, shumë sene kanë mungu, kam mungu spoti, kam mungu... Më thënë nuk është përhavë në për media, dhe mund me qu si dështit. Të se nuk kemi punu në drejti. Për bashkëpunim me Remzien, ke pytja, po? Po, me Remzien, matë e 7-ën e kemi pasë kongën e parës bashkë. Silësh, këtë silësh, ka qenë i kongë. Tani ato tjera ti cika dhe maheret, po. Qysh ka vazhdu. Dhe i përmende kretë këto. A ka Instagram ose Facebook në gjati? Kam edhe Instagram edhe Facebook, të dyja. A mundu është me i këthy ose me qenë ofër atyre që të shkrujnë ose të pysim për shka dhe që ju interesant? Sa shpesh shikëm? Nuk jam i vetëmi që e menagjoj dhe me thonë Facebook-un ti. Oshtë edhe dikush tjetër që e menagjoj. Në thot po mundohë më dhunë sa do pak që t'ju këthej përgjigje gjithë dhe kush në shkru. Okej. Ka shumë reagime për i kësaj punës zemrës edhe tatus. A është të vërtit që kënga është i lojë si dashnis? Të thëtë Zeneli. Qëka me thëmë? Po ma si ti këndon gati të në kohën dashnis? Në zemës dashnis. Mendoj që po, mëj me thëmë që po. Mendoj që po. Okej. Okay. Jeni mrekullueshëm. Për pas pytjeve po lexoj pak edhe komente. Bashkë me Remzien, respekt për shëndetje për të dy. Tregoj për... Falënderit. Okej. Në taki raport mirë më Remzien në njëtën rales në televizion duke një shumë të afërt me njëri tjetërin. Këta të regoj edhe ma herët që e ka një bashkëpunim shumë të mirë. Okej, po e lu pak që to, se po du pak me full për pjesën e pushimeve, edhe pse e di që krejt kjo ndodhë kur t'kallon, ndoshta, Vera, po a keni planifiku diçka dhe kjo puna tash që e këty sërish në Zvicër, që shkeme i bo menagjimin ose kong të reja? Se për këtë pushimeve, po? Pushimet edhe këtë vit do të na mungoj. Se minë pritje, dhe më thënë si vitin e kalume, vitin e kalume kem pas problemi që u deshë më këty në Zvicër, edhe kështu që nuk kam ujtë, nuk kem pas kohë për me shku në pushim. Po edhe këtë vit është në pritje në voglushit apo voglushes. Pa. Edhe është e pa mundet të të që shkojmë pushim. Po është edhe pushim pa kur dujmë Kosovë, ka marrë një javë për para, edhe këtu pokaluj me dvetit fenomenal. Edhe pse tash du të mja fillu darsma, kemë pun, kaq. Okej. Me qenë se jemi nga fundi intervistës, du të ashtu pytit e fundit me i bukit me zemë. Po nisi kënga ma për zemër, e jo tja. Kënga ma për zemër? Kënga zemër. Zemër jo, po ti në zemërën tim. Ti në zemërën tim. A na këndon brim që pak që të këngë? A i të mungojmë pak edhe live? A më këtë ka kamera, po... Ka dush. Ka dush. Ti në zemërën time, bota leta dine, e unë zemërës tane, qka t'lyp ka me i dhane, e unë zemrës tane, qka t'lyp ka me i dhane. E, falim derit shumë. Ska gjënë. Qëllët janë kolegët ma për zemrën, që t'ke? Po, në dëvërtet nuk shimi edhe shumë shpeshtë. Më thëmë, kolegë mu i miquit edhe grupin tim, muzikës që bëjmë bashkë, ma ata janë ma për zemrët që përnojmë së bashkët. Okay. Me tjetë nuk kam shumë edhe kontakt të ndrejten. Cëllë është qyteti ma për zemër që e ki? Stambolli. Në Kosovë. A në Kosovë? Kosovë Prizreni. Prizreni. Sa shpesh kënë? Shumë shpesh. Se të përqenë, qka ka aty që i përqenë e gjatit ma shumë? Qa që të kejtë ma tjetë? Një qytet antik, një qytet i bukur. Ke ku të shkojsh, ke ku të dalësh. Ashtë më pëlqen shumë, së të dhëdhësh me thëmë. Për posë shukëve që i përmendve të grupit,
edhe rëmzijes, raportet mira. Ka ndonjë shok më përzemër në gjatë që nuk është pjesë e muzikës, e estradës, është kompletisht ai panjor? Po, janë në Zvicër i kam shok të mi, me cilët jam rrit. Mjalceka dhe jam në atë Shtabili. Me ata jemi rritë zbashku. Edhe tash, pasi që jam këthy, përseri në Zvicër edhe shimi më shpesh me ta. Okay. Me qenë se tregove që albumi ka me qenë edhe pak, nesër nisni angazhimet me Rëmzien, në një videoklip. Po, kur do ta kemi? Tjetër kam lancu, për pos. A tjetër për pos këtina, po. Qofëm në vjeshtë, kam një balad. Një balad kam përfundu nuk është në album. Tëm, do të thëtë konga është e përfundune, po videospoti e ndë jo. Është një balad që është për gjithë njerëzimin. Dhe si cili du t'a gjeve të vetën atë në tekst të asaj kongë. Me dashnija, me qka fatë bëjë? Jo, është për jetën. Qështë është titulli i kongë? Nuk të regoj. S'po të regoj. Jo, jo, jo. Me zemër? Jo, s'ko zemër. Jo, s'ko zemër akto, s'ko zemër është me njerë ju. Në gjatë, ne kemi përgatit një kolaj të kongëve të cilat i keni realizu deri më tash. Ndërsa nuk janë gjitha, po disa prej atyre. Kështu që ftojmë ndjek edhe më ndjek të jemi në pjesën e fundit të emisionit. Hajde shruajmë kolajin e kongëve të gjatit. Hajde, hajde, mere, zemën ti, hajde, hajde, mere, të dashni, hajde.
kam kështu edhe disa prej këngëve të Nexhatit, çështu duk për disa i pove edhe një herë, do shta. Ku më di që sa vite si ke po disa. Kthyn disi mrapa. Pe fillimi. A do shpesh me hy me i kliku këngët dhe me harru ndoshta që e ki ndaj njënën? Po në fakt këngët, si cili këngëtar më duket, këngët e veta nuk i ngon atë shumë. Thot në fillim atëherë kur e punon këngën, edhe ma më bon jo. Okej. Ta shemi në fund të bisedës në gjatë edhe për du me të pytë që shkallove në krypë këtë emision sënë, të po përgjigjen duhe ma dhonë me fjallën mes në zemër. Sa ma shpesh që është e mundën? Po zemëra jam e të vërtetë u knoqë shumë. Edhe besoj që i knoqë edhe shumë zemëra tjera. A të përqej koktele? Shumë si zemër i shkon. A kime përshëndet në ikon? Përshëndet gjithë ata që përna ndjekin sonë të... Ju thonë ajse? Juroj gjithat mirat një. A i ki zemëra krejt, a ju? Vish një. Po... Sabria ka thonë këto zemëra jam, loqka. Mështë të e pro. Gjeni gjatë, palimbirit shumë që ishe këtu. Kështë përse që i ka ljumi shumë suksese në angazhimet. Falimderit shumë, me dërëtet ishte knashtësi, unë djeva shumë mirë, sonte. Edhe shkoj shumë shpejt, që të ura është, gjyre sa është, mështu ka nëllë. Jo, jam ja unëllë. Për një me e kje? Ja, jam mirë. 10-20. Falimderit dhe njerë. Falimderit shumë.